që ka të bëj, ka qenë andre jona se cilët fëmijë na diku nuk kemi pas robot, mënyra e caktume ka qenë me lujt me ato lodrat Himenin edhe ato që i moj men. Dikur, ju keni lujt me Barbie, nështë, po na me klikera, po që, po besoj që është një iniciativë këgja mirë, kampanja, po ashtu edhe platforma Kosova Ideas. Kosova Ideas lidhët me kampanjen një robot për çdo fëmijë. Po, Kosova Ideas është platforma e parë crowdfunding në Kosovë, ka 6 vite që ekziston, ka pas plot projekte të vogla, natyresht, po ka pas edhe prej tyre të mëdha, siç është renovimi i termokisit, anibari, plot të tjera, tash kemi nisë me disa projekte, një prej tyre ma i pari edhe ma i madhe është këmë e këmëllën një robot për çdo fëmi, qëllimisht e kemi nisë sot, sepse është dita e fëmive, një qërëshore, urime. Po, urime gjithë fëmijëve në qershorin, pa që fëmijëri të lumtun. Edhe ideja e kësaj platforme është që të kontribuojmë në arsim, kulturë, sport, projekte të qëndrueshmërisë. Thjesht ta aktivizojmë komunitetin ton edhe të ndihmojmë vendit ton. E di mirë që nuk qëndrojmë shumë mirë financiarisht për gjitha gjanat që ka nevojë kë vend, për sporte, për kulture, për arseme, për gjitha këto, prandaj edhe Kosova Ideas është themelusi platforme tillë për të ndihmu projektet e tilla. Të thashë edhe majrët ka pas shumë projekte, 56 prej tyre janë të sukseshme që janë mbledhë. Një prej matë mëdhajave është gjithashtu edhe Bonevetit në kohë pandemie, kur janë punu maskat për mjek. Po, e dim kujtohet në atë kohë, patëm pas edhe këtu në studio live, patëm prodhu maska. Janë mbledhë 56.000 euro. Wow. Për ato maska, po, është shumë gogja e madhe, edhe të tila kanë me qenë edhe projektet, tash që vinë, pas KMLS do të vi projekte për shkollën e Pejës, që do të blehet fura për punën e ceramikës të tyre. Që i mungën? Që i mungën, që sa vita ta punoj me një fur 30x30, edhe nuk kanë mundësi me i zhvillu gjysma e atyre në objekteve të tyre prishën në pamundësi për me u pjekë edhe për një furë. Që kushtan dikun 10.000 euro. 10.000 euro. Dhe ajo ka me qenë e dyta. Pse me vujtë këta fëmijë për një shumë tilë? Nuk mundën asë me i ekspozu ato objekte në për ekspozitat të ndryshme. Jo, se pa përfundu me jenë ato. Po, i kam pa vetë me sytë e mi, kërë kemi bo dhe videon për kampanjen, është gjuna, janë fëmijë që janë talentum, që mësojnë, edhe përveç asoj është e vetëmja shkollë profesionale e artit në krejtë Kosovën, që krejtë artista të sëtë më tohët që kanë dalë prej që aty. Krejtë kanë dalë, prej viteve 50-60... 27-ën ishte themelu shkolla. Mandej dhe da kemi një fushat, kjo është e gjashta me radhë që bohët në platformën tonë për Cycle for Children, këtë rast dhe të mbledhen mjetët për neonatologjin në Ferizaj, edhe më pas, edhe shumë ma interesante do tjetë mledhja fonde për farat, për me i pylzu vendin tonë. O, edhe kjo shumë e mirë, unë nuk e dija ka pos pylzim prej viteve 70. Nuk ka pos statistikë. Boba jam kërë dolli dhe boba tonë, kërë më dolli ato iniciativat e organizatave trinis komuniste në atë ku, edhe sot i kemi qatu si oaza të cilat qëndrujmë, vazhdojmë për shamull pishat e Slatinës, ose një piese e parkut këtu, ose diku tjetër që jëm pjullzu në atë kuë, prej asaj kuë nuk është që ka posë diqka të jashtë zakonshme ose të madhe. Për mbi 80 hektar me statistika kanë dalë që 80.000 hektar të pjulljeve tona janë shkatru, prej vitit 2000, dere 2020. Po, gjithë dit, ka një hektar shkatru. Ka një hektar shkatruat, edhe nave që kemi gati, do të anisim kampanjen besoj ka gjysa e qërëshorit për mbledhjen e fondeve për fara. Êshtë mëndu një herë me u mbledhë për dranë, sëpse mbledhja do të bëhet me dranë. Po, po, e... Në këtë rast... Një teknologi e re. Një teknologi e re, pas taj ekipi kroatë, është ofru me na e dhanë, me ja dhanë së lëkës, e cilja dhe e banë kampanjen, me ja dhanë dronin me qëra, me përdorë për neve, ndërku që na kemi mbledhë fondet vetëm për ekipin që ka me punu, edhe për farat. Dhe të të vinë një mbas një në Kosova Ideas kanë me qenë kampanjat të tila, të mëdhaja, që e prekin gjithë komunitetin, andaj unë edhe po shfryzoj rastin që jam këtu, me boftes, me vizitu platformën tonë,
tregëna qysh me hi në platform, edhe qysh me dënu, qysh me gjithë projektin e caktum. Po, në platform hyët le, do më thonë www.kosovaideas.com. Kosovaideas. Po, ideas.com. Aty dalin gjitha kampanjat që kanë qenë. Aktuale, kjo është hap mram në ora 12, e kam e lesë, edhe veç muni me dhonë mjete për fëmijët tonë, për robotin. Për këtë kampanjë, ma shumë flet Flatra, e cila edhe e ka organizu, edhe e menagjën komplet kampanjë. Flatra, po du me të pytë, mas pari më këty pak në ku, Kosovo Makers League, një ligë e cila, jo e futbolit, po e robotve, e cila i ka shtim funksion për të e që se cilën shkollë të Kosovës në teritorit të ndryshme, a? Po, atëherë, Kosova Makers League është, qyshe thatë, është një fondacion, po është platformë edukative, e cila ka njësë ma shumë se 5 vite, prej fondacionit bëne vetë. Do të të shkryu si projekt. Prej vitit kalum për shkak të rritjes që kemi pas, ne jemi shkupute dhe jemi fondacion vete. Normalisht, fondacionit bëne vetë është partnerë ju në kryesor. Dhe prej vitit kalum, prej që jemi shkupute, në tash kemi arrit edhe me lansu sot kampanjen tonë të parë. Ju thatë që kemi arrit me digitalizu me shkute se cila shkollë, kjo është sinimi jonë. Prej që është themelu Kosova Makers League para më shumë se 5 viteve, ka pasë sinimin që më shpërndar robot falas të shkollat publike filore, në mënyrë që këta robot më përdorë prej fëmijëve me marë pjesë në garat botërore. Garat botërore, që është kanë marë pjesë vitin 2019 në Kinë, na garen që organizojmë në Kosovë është ma madhja e robotikës që e kemi, edhe deri më sot kemi arritë mi përfshin 25% të shkollave filore publike. Kampanja që është hap, është bo me qëlimin që me arrit me përfshi sa ma shumë, edhe kryesoren, dhe thot, limitin e pare kemi, që me i përfshi 50% të shkollave, pra me unrit për 25%, shuma që na duhet është 50.000 euro, edhe janë të dëshmune të gjitha se sa robot kanë me ublje, sinimi është me ublje 908 robot për me ja për 227 shkolla, në që se përfshien edhe këto shkolla në amrim gjysën e shkollave me pas të përfshin e të Kosovës. Përveç shkollave publike kemi institucionet tjera, organizatet e qeveritare, shkolla private që marrin pjesë, edhe kemi arrit 30 komuna me i përfshi, dhe thot në kanë bedhë vetëm 8 komuna të Kosovës që nuk janë prejk, këtë herë kemi pas edhe Shtërpësën që nuk kanë qenë ma herët të shtu këtë vetë, edhe vetëm këtë vetë një kemi pjesëmarit të mbi 6.000 nëzënzve në aktivitetet tona prej djetoret. Kështu që është një statistik që nuk ka qenë mas një vetë ma herët. Janë 2.000 sof mi që kalojnë në se cilin round, në se cilin aktivitet që organizojmë, edhe krejt aktivitetet që organizojnë Kosova Makers League janë pa pagesë. Na krejt robotat edhe krejt aktivitetet i organizojmë për mes donatorve të ndryshëm. Këta kemi bo qysh prej vitit parë, po përshkak se donacionet janë të limitune, kjo ka qenë arsyeja kampanjës, edhe me ndoj që se cili fmi, se cili prendi fmive, se cili mësim dhanë, se cili drejtori shkollave dhe se cili individ e ka kupturën si në Kosova Makers League, edhe po besoj që kome qeni kampanjë sukseshme edhe i ftoj se cilin me kontribu, përshkak se për mes durimit të këtëre robotve, na kemi një robot për gjitho fmi, po në që se i durojmë 4 robot për një ekip, marim pjesë 20 fmi nga arë, përshkak se i përdojnë ata robot edhe fmi të tjerë, edhe lanë të ndryshme, kështu që nuk është që jenë të limitun vetëm për garë, po përdojnë për aktivitetet të ndryshme. Po dhe në bazat përdishme në aktivitetet të ndryshme të cilat i kanë, qoftë garat të mrenshme një shkollës caktume, sepse me një robot nuk më nëshmi zhvillu një garë mrena një shkollës caktume. Gjësëse. Kështu që po besoj që deri me sot me kështu shumë knatësi e thëmë që kemi arrit mi pas një ndryshim të mendësisë, përshkak se duke qenë edhe personalisht prej ditës parë në Kosova Makers League, ku po këtë ndryshimin e mendësisë të fëmijët, po edhe të mësimdhënësit, përshkak se fëmijët se cili ka qef me lujtë me robot, na kena qef të rritonet, po për një ura alisa janë mentorat ose mësimdhënësat e shkollave cilët në baza vullnetare organizojnë këtë pjesëmarrje në garën e robotikës, edhe janë jashtëzakonisht shumë entuziast edhe i shtin fëmijët me marë pjesë edhe ju japin atë mundësi që ndoshta nuk e kam pas ma heret, edhe po them, krejt kjo bëhet falas për shkollat tona, pra ndaj është e rëndësishme edhe esenciale që me unë bështet kjo kampanjë. A ka mësim dhënës të përgatitur që me imsu ata fëmi, apo do të tjeni ju ata tutorë të këtyre mësim dhënësve mënyrë që ata me zhvillu një projekt saktum edhe me ishty për para, apo vetë nëzënësit nështë a jenë edhe tutorë të vetë profesorëve?
është shumë pyetje e mirë dhe ndërlidhje e mirë, Emilat, për shkak se ndoshta në fillim ka qenë kjo hezitimi me simdhënësve, qysh më marr pjesë, nuk di ose diçka tillë. Na kemi trajnimin e mentorëve që bëhet në fillim të vitit shkollor, kur shkollat aplikojnë, për shkak se në shtator hapet aplikime, aplikojnë shkolla që kanë dëshirë, kemi edhe prind që marrin përsipër, do thotë jo vetëm simdhënës, janë të autorizuar për shkollës, kështu që marrin pjesë kemi drejtar të ndryshëm që marrin pjesë. Edhe ata vinë në trajnimin për mentor, na ju kemi krejt, dhe thot, materialet edukative që buhen për, specifikisht për mentor, prandaj ju apim krejt informatat e nevojshme. Po, diçka që të ceke në fund është që vetë fmit, na kemi shumë mentor që janë të artit figurativ, të muzikës, të edukatës fizike që marrin pjesë, ju do të thot të teknologjisë, edhe thjesht tonë që ne organizojmë këto takimet me nxënës, po krejt janë nxënës që e bojnë punën. Edhe ajo është qëllimi në fund fundet. Kështu që këto kanë qenë motivim, kemi pas mentor të tillë se janë shpall fitus në projekte të ndryshme që kanë qenë të muzikës dhe kanë thonë unë asnjëherë nuk kam qenë. Po dhe nuk janë marrë me ato. Po nën vedi e kanë pas një farë lloj talenti, a? Jo talenti, po dhe fëmijët kanë punuar. Do thotë roli i mentorit më shumë është me i mbledh fëmijët, jo me i mësu fëmijët. Kështu që fëmijët janë ata që janë motori i garës tonë. Janë fëmijët shumë shpesh që na shkruajnë emaila, kërkojnë llogari për rezultate, kështu që janë fëmijët pika kryesore e krejt garës tonë, edhe qëllimi pse na punojmë çdo ditë. Ekipoçi, sepse word of mouth, si i thojnë fjala e gojës kur përhapët, ja nis me u kriju një farë lloj vale, euforie. E keni vërej këto kove të fundit, ose dy vjet të fundit, që ka një eufori, sepse po e shohë, për shamën, më alë teme ku jëmë atje, marrën fez, jënë qelë dy kompani, ose që mire me mësimin e fëmijëve të teknologji. Me një lagje, cila konsiderohet si një lloj periferie e Prishtinës. Ka shumë të tilla, po prapë po du me potencu që ka Kosova Mikrastik dalohet për krejtjera dhe është për shkak së është falas. Nuk ka nevoj kërkush marrë në kurse, nuk ka nevoj. Kështu që kjo... Po, vishë, deshta me lidhë që me u hape dhe tjera, mënyrë që me mësu ata, edhe pastaj me u kryu edhe një ligë edhe ma e fort, a? Gjësëse, na dhe në krejt shkollat kër shkojmë e shojmë që ka shumë zanës që janë kurset të ndryshme, teknologjisë edhe janë që janë bo pjese e këtëne përshkak se ka ndodhë një ofëri jo veç të na, po krejt globale është, e po më vje mirë që edhe tek na janë vedisu edhe kanë fillu me i pas këto hapat e poa në programim. Për atë arsye edhe na përdojmë gjuhën programuese Scratch, që është me blog-based edhe është fillestare për fëmijë. Kështu që nas gjatë krejt kohës kemi edhe aktivitete online që jo veç fëmijët e garës, po kushdo prej Kosovës mundet me hyjë edhe me marrë pjesë këto aktivitete që me shpërndos sa më shumë edukimin përmes teknologjisë, jo me i bo programer të arshëm, po çka do që kanë dëshirë fëmijët më bën të ardhmen, me i pas këto shkatësitë. Për shkak se tu e përdor një teknologji, tu programu diçka, nuk mëson veç më u bo programer, po mëson një mendësi ndryshe, një të mendumë, një të lexhek, me bashkëpunu me njëri tjetrin, socializim, komunikimi, mënyra respektimit të afateve kohore që i caktojmë. Kështu që krejt këto janë mësimi shkatësive përmes lojës, përmes edukimit, edhe me qenë fund fan për krejt fëmijët. 29.000 euro duhen për këtë projekt. Dhe sa mujnë me donu njerëzit, duhet me donu për mes bankës, qysh kënë kjo? Jo, platforma është regullume në mënyrë tilë që donimi bëhet direkt. Dhe të thët edhe ato mjetë e mbledhe në konton tonë, që i kemi sepse Kosova Ideas është si motor e Kosova Ideas në Zvicër, në fakt edhe themelusi është Zvicëran, themelusi platformës, është një filantrop i njohën, George Frankhauser, edhe atje mbledhen edhe mandejnë e si të mbledhuna e jo bartim këmëllës për me i vle e robotat, kjo është njona prej. Po mundën me u donu prej 1 euro dheri në shumën që se cilit i kushtë. Por shumë lopë du me hit ashtë këtu. Po, si të hysh në platformë, e ke në fund donate. Donate, shkon aty, donate. Shkon aty të dhonat, mund është me uzgjela se apëdon anonim me qenë, apëdon me qenë me emën, me mbi emën. I merë paret për i kontës. Po, i merë paret. Qatë shumën që ti e caktojnë. Po. Qatë shumën që ti e caktojnë. Dhe të prandaj edhe është bo. Qatë sa të kushton, sa ke mundësi, sa donë me kontribu për komunitetin, qatë që edhe dhuran. Unë ma herët harrova me përmend edhe po kam dëshirë. Që është jenë këto platformë, këto tjerat që kanë qenë ma herët,
Okay. Që janë suksesshme, 100%. 100%, 100%, dalë. Po. Se... Galeria 17, ka qenë 15.800 euro në mbledhë. A, e ditë e poshtë? Jo, te kampanja hynë të ashtë. Te kampanja hynë të... Hynë të kampanja, se gishti s'pëm punën në diçka. Nalë të para, do të... E para, e para nalë. Po, e para nalë. Hynë të kampanja. Jo, jo, ma poshtë, ma poshtë. Aty, vetëm e klikon të kampanja. One robot për child, një robot për... Se cilin fëmi? Dikush veç ka donu 100 euro. A për shë? A në mund me qenë disa përshmune. Që, 100, 100. Hajde, hajde, hajde sa jemi drejt për drejt këtu. A, në del, edhe? Po. Në del. Hajde, regjia, shkojmë, donujmë. Hajde, Valen. Qëre, është fundi mujit. Jo, është i pari, është i limi. Të na është halo fundi mujit. Këtheo pak... Theu pak edhe të shuim atëhere... Te shumën e shenan. Euro. Euro. Që qëtu, hajde 30 euro. Hajde. Hajde buqint, 30 euro. Shko shpejt, mund është edhe me numra të tak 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 me shkrujt. 30. Hajde roni, rëmë buqint, apë dënën 30 euro. Hajde shkojmë edhe pak mështëre. Hajde, hajde, durojna, hajde shkruje, rën, buqinca, company name Klan Kosova, country Kosovo. Këtu së mujna, do të më shef danu atë. Po, po nuk dalen, atje nuk dalen. Po, që të live, se përna del live, këtu e mase nej. Po, del mesajës të dalen. Mase tutëm që pjedhurojnë edhe roni direkt, mase nej, në kontër. Shumë, edhe gjatë ditës djeshme, patëm... një iniciativë, një kampojnë e shqitjes ose ankondit të veprave të artit, e cila u majtë më ramë në Menza Rami Sadiku, edhe për 4 orë, u shetën 100 sa punime, edhe shumë e cila u mbledhë, ishte më shumë se 18.000 euro. Shku që këtë diqka jashtë dhe këmshme, edhe e bukur njerës të cilët dashamirë të artit, po edhe ata të cilët në ashta kanë dosh me pikirat, që shme thojnë, një vepër caktume edhe kam posë mundësi me ble shumë alirë se sa që kishë mujtë me shqit një artist me shku me bu negociata me të. Përso, po ta merë menja që mujnë më mbledhë këtu, hajdeni, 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 dhurani, hajdeni, hajdeni sa jemi së. Në kemi komë qene hapën 45 det, në atë gjithmonë kështu... A shtyhet? A mundet me ushty? Ardita mundet me një aplejen për me ushty. Po, unë muj me leju me ushty më shumë, nëse sepse na i kemi qitë edhe në këtë kampanjë 3 etapa. Nëse më ledhen shumë shpejt, 50.000, shkojmë e shtojmë numrin e shkollave, edhe e shtojmë vlerën, edhe e shtymë afatin e kampanjës. Dhe të ka mundësi, po ato e shojmë qysh po hecë ditët e para. Për ne, cilësot e sukseshme kur kalojnë 36% e shumës. Okej. Cilësot e sukseshme kampanja, edhe, po, natyrisht që këto 25 dit në kemi me boftes të në kohën, sepse është për fmi, edhe këto dhe ishta me ndërlidhe dhe se arroba me përmen një projekt që kam e qënë nështë edhe maj madhë se ky, është projekti për fmit me autizm. Do t'ja ndërtojmë një hapsin shumë të madhe, ku ata do t'i krynë terapit falas. Bravo. Ndërtimi do t'jetë, do t'thëtë në platformën tonë, do t'jetë kampanja për me imbledhë fondet, për me ndërtu atë hapsin. Hapsina momentalisht është në arbëri, por është totalisht e pa shfrytëzume, do t'thëtë është deponi për logo. Okej. Edhe ajo do të shëndrohet ashte, na vetë se për terapin muzikale, vetë që i kemi siguru të gjitha instrumentet muzikore, janë donacion për i Zvicrës, me cilët fmit me autizm edhe fmit që kanë probleme në të folon e që ju duhet terapi muzikore, do t'i krynë aty. So mirë. Edhe ajo hapsin do të revitalizohet për ata fëmijë dhe do të përdorët falas. Besoj që ka me kontribua dhe Komuna e Prishtinës, sepse bjen në atë pjesë. Edhe kështu që në besoj që këtu 5-6 kampanjat e parat që do të nisën qërshorë korek kanë me qenë kampanjat më të mbaja që i ka pas Kosova Ideas. Jo, go, shkojnë për para e keni Kosova Ideas. Atje mund dhurani për shumë projekte të ndryshme, po du me pytë edhe flatërën. Ku qëndrojmë saj përket zhvillime teknologjike, në këtë rast robotikës
me shtetet e rajonit të afër, se në bazë të asaj që shohin postime dhe aktiviteteve spaku në lajme ose në emisione, ma mirë se tjertë, më duket. Jemi ma mirë se tjertë, dhe këto a kemi dëshmu, për shkak se kur mbahet gara nivelin tonë nacional, në fund të vitit shkollor, ekipet më të mira na përfaqësojnë garat rajonale. Ne ja kemi qenë në Kraci në vitin 2019 e për herë të parë vitin e kaluar ka ndodhur këto gara në Kosovë. Do të thotë para të parë organizuar garat rajonale në kuadër të samitit digital që kanë në shtator vitin e kaluar, edhe prej 5 shteteve të rajonit, ku ka qenë Shqipëria, Kosova, Mali i Zi, Maqedonia, Vereut edhe Kroacia, kanë dalë fitues dy ekipet Kosovës. Do të thotë ciklit 1-5 e ciklit 6-9, për shkak se kanë qenë, do të thotë, më suksesshëm e kanë qenë ekipet cilat kanë marrë pjesë për herë të parë. Do të thotë brenda vitit nuk kanë qenë para 5 viteve. Na Kroati kemi bashkë me Lus, Irem Croatian, ku edhe Kosova Mikrastik është bazuar në konceptin e tyre, kështu që ata janë në këtë industri, më me thonë që 8 vite, edhe janë pjesë e kampanjes së kanë vendosë me marë pjesë në videon ton edhe me na ofru më bështetje, po prapë edhe pse kanë pas ekipe në Kosovë, kanë triumfu ekipe të Kosovës, kështu që ka dëshmu që, sinqeresht, fëmijët ton, unë mendoj që edhe fëmijët në gjitha vendet, mjaftën me pas qasjen e duhen edhe munden me shkëlqyën gjithçka, për shkak se talentin e kanë së cilë, dëshirën e kanë së cilë, mjafton vetëm qasja dhe mi ofru edukimin e duhur. Po edhe në vitin 2019, në fund vitin 2019, na kemi qenë në Kinj, në garat botërore, për e të parë, Kosova, edhe ka qenë në vendin e 49 në gjitha botë, prej gjitha ekipeve të botës, që ka qenë, sinqeresht, një arritje shumë e madhe, për shkak se ka qenë hera parë që kemi marrë pjesë. Kështu që mui me thonë bëndëshëm që qëndrojmë shumë mirë. Na shumë shpesh kemi edhe komente që fëmijët, mentorat nuk dinë, fëmijët ka njëherë edhe neve na tregojnë disa zgjidhje fëmijë që nuk i kemi mendu, kështu që lumturona shumë funditës kur mrim me bo diçka që për ata është e mirë, një aktivitet, një garë, diçka, na po du me cekë edhe diçka që kemi risi, javën tjetë, përshkak se raundi 4 është vesh në zhvillim e sipër, se na i kemi 4 raunde online për gjatë vitet, edhe në qërshorë se korek mbohat edhe finalja fizike. Tash kemi raundin e 4 edhe pjesë e këti raundi kome qenë edhe UTA, e cera na ka bërë shumë krenare gjithmonë, po edhe para 2 jave kur edhe mrivi majën e 8. Kome qenë pjesë e garës, përshkak se gara jonë e ka një tematik gjitha vetë, këtë vetë është uthimi në përbot, edhe si sfide 4 është kontinenti Aziz, ku kemi edhe malin e Verest, edhe kome qenë edhe UTA me ne bashkë në një vizit javën e ardhme në një shkollë të Prishtinës, kështu që përmundohemi që të fëmijët me japë disa role models, që ata me po që gjithka është në mundën, edhe kemi me pas UTA në garën tonë, kështu që përbesaj që kome qenë diçka inspirem shumë i mirë për fëmijët. Një rekomandim, mos e lëni fëmijët me pa lajme. Jo, asnjëherë, po besoj që... Mos lajmet, largoni për lajmeve, na jemi rritë, na tre, këtu që jemi rritë me lajme 6-ve, 6-të-gjysve, 7-ve, 7-të-gjysve, 8-ve. Kemi një borë e cila na është vendosë në këra pa dashjen tonë, po që sot e kemi shumë opcione tjera, ma mirë është me dëgju edhe me po rëfimin e këtyre fëmijëve, edhe me dëgju iniciativat të cilat na vinë prej Flatrës ose prej Arditës, mënyrë që me ecë për para, leni ato presionet e juja të mdhejve që i keni, mësja o qitë një shpinë edhe fëmijëve. Faleminderi shumë që gjetët kohë dhe mundësime që jenë pjesë e programit në mëngjezit. Dononi kosovaideas.com e keni aty, faqen ku e patëm edhe më herët, keni mundësime donu në projekte të ndryshme, e i fundit është edhe kë të cilën e spjegu më herët, një robot për çdo fëmi, që se cila, pothuaj se se cila shkolle e Kosovës të ketë, jo një robot, po 3-4, dikur në qëfëse i lirohet dora një personit ose një biznismenit, po besoj që ka dhe fëmi të cilët prind të tyre i kanë mjetë financiare. Lejani ka i robot, bre? O, që ashtu? Faleminderit, faleminderit shumë. Po ikim me parashikimin e motit. Dhe institucionet të tjera.